Pjeshka janë breja më likavsh, nuk o shërhet pa qika. Nuk po rrihet me bachica, nuk po rrihet me bachica, sa një përpam një qika ka mali. E vargë, vargë më artë e stani. A dënë mu? Po. Të vrojtosh nga lartësit një lugin gjelbrore me të banat e shkapërderdhura, si këpurdhët në përdëlinja, dhe si mbi flatra zogu të qash përmes horizontit panoramik që ndron tablot si një film, është magji në vetë të cilën ndjen vetëm ai që ka fatin të futet edhe vetëm për një çast brenda këtij idili që shkrihet në ngjyrat më të bukura. Dërsa bagtia në përshpatije, të banat e drumin takuaj që zbresin nga mali, krismat e vegut nuk janë copsa kujtimesh të së kaluarës kur nonat punonin pundore dhe babalarët zbrisnin drum nga mali, por është mozaiku një bote e cila gjallon me bukurinë e traditës e gërshetuar me bashkohoren. Artizana në veshin kombëtare teksa punon në vekun e vjetër, një papritur e bukur. Ndërsa përqendrimi i saj në qëndisjen me penj, imazh real i një kujtimi të vagëlluar. Unë në vek kom punu gjysh 15 vjeç. Unë kam su njona, gjyshja, kom punu qëlyma për para, edhe shpallak, qërap. E këtë drupëse këtu, e kom dhurat të gjyshës. Nuk ja ka dhonë as kuj me punjumët, as reja, as kuj, rumja një ganimetit. Edhe njona ime, kër u rrita unë, tha, ganimet, tha, këtë drugës gjyshja jote të ka lionë amanet me punjumët të ti, kur të punojsh. Kur jëmë martu unë, krejt, këto i ka, atër të ju mësu, matë bukra, po kjo është punimi, ma i pari imi. Veku, një ndërtim specifik nga druri cili shërben për punimin e pëlhurave të ndryshme, ka qenë i pranishëm pothuaj në të gjitha familjet e kësaj zone, ndërsa rrallë për ty është shpëtuan djegjeve nga lufta. 18 vjetë i kom pas kër e kem ble këtë vek, e kem qitë një pozlam, si i thojmë na, edhe pozlomi shpia kal, pozlomi së kal, për e këqyrim që veki, e vre. Gratë tona, përveç se janë anvisë të shkëlqyra, ato janë edhe artizanat të shquar dhe me shkathësi të shumë fishta, me theks të veçantë grueja dukagjinase. Dhe, përderisa dikur, krahas punëve të shtëpisë dhe rritës së fëmijëve, ato punonin pundore për një jetë më të mirë, tashmë vazhdojnë të ushtrojnë zejet e tyre nga dashuria. Po, prej 19 ora, e derin 3 ose 4, unë e punoj këtu. Po, kom kërkesa, si janë këthujnë vesh. Komtare, edhe si jetojnë në Zvicër, në Gjermoni, në Amerikë, për ositin. Në gjyshet e nënat tona janë përkujdesur gjithmonë që këto artizanate tua mësojnë edhe të bijave. Punim dore, vetë jarganat i punojke, nëna ime. Edhe paltat i punojke vetë me teshat vjetra. Teshat vjetra i qetken e i kepke. Të një javë veshke një material, një shtofë e bleke, e javë kepke për mi. Ajo, kushtojke kushe disa me i blenë qitetë. Dërsa mesazhi për të gjitha ato gra që kanë vajza, është që ti përgatisin ato për çfarë do rrethanash në jetë. Në onat që kanë vajza, gjithmonë duhet me mësu, me punu, me krabës, me gjilpon, të pak të mbile teshat e veta. A me i shkurtu, a me i ngushtu,
kuaj tash më po futen brënda rethojave të të banës, të cilët mësojmë se i pas kanë siel çantat e vizitorve që pas qëndrimit në bjeshkin e Dobërdolit, do të zbarkojnë në Milishevc. Ende pa zbarkuar, fillojnë të hanë nga bari freskët rreth e qark, ndërsa jelat e shpupurisura tregojnë për shtigjet e vështira që kanë përshkuar. Dhe vetëm pas qlirimit nga barët, bukuria vërtet ju del në pa. Prej Dobërdoli, kalojmë qafë Bogishës, kalojmë Dobërushin, bjeshkët e Dobërushit, kalojmë Belegin, dalim në qafë të Roshkodolit, në Zinopoja dhe Milishevc. Në bujtinin e tyre në bjeshkën e Dobërdolit, të cila shquhet për lartësinë mbi detare si dhe për ushqimet tradicionale të zonës, ata me këto kafsh bardhë si funksionojnë si një agjenci transporti. Vinë natën e parë në Dobërdol turistat. Po. Natën e dytë do të vinë këtu. Edhe do të bëhet transporti me kuaj, parasysh se me makina kanë edhe mosh benzinën e kërë në zonë. Edhe na më punësua, kështu si i vjen. Sa kuaj i keni? Ne kemi 5 kuaj këtu, po sot kemi pas 3 punë. Familia, kjo është familje, po presim edhe na kemi guest house atje që i presim turistat. Tërsa numri i ardhjeve të tyre rritet varësisht kërkesave të vizitorve. Po është bashkëpunimi me pika turistike në Kosovë, koordinimi? O zhoja me sukseshme si kanë arritë ta në vitë. Në kemë bashkëpunim në këtë rustën, edhe kemë edhe me një zekën Zinopoja. Kena dhe me Babinopolin Malzi. Kena me zallën e Rups në kratë të Dobërushit ajo bën atje. Edhe kemi edhe me grupat e Renikit në Gjakov. A do zgjeroni tash me tutje? Po normal se do zgjeron, po normal se kërkesa ne ka shtuar. Përderisa mesazhi nga bjeshka e Milishevcit është më se i veçantë. Kush nuk e shet bjeshtë e sniqit nuk ka pa bjeshkë. La libdaja bjeshtë tua. Po s'po u Dobërdolin edhe Trokuzin s'ka pa bjeshkë. Cilat janë veçantët e Dobërdolit dhe Trokuzit? Kanë, Trokuzi është afër me Roshkodolin, si pomje, po është pak më kodrenur. Si këmë konë qëtë kodrë, ka ujë, ka është do gjonë. Edhe Dobërdolit ka lumin për mes, ka gjonat e veta, ato bukurit e veta prave. Ngrohtësia dhe humori janë pjesë pandash me këtij bashkëpunimi ndërvllazëror, përderisa pas pijeve freskuese me ëmbëlsirë, ata punisin kaluar rrugën e kthimit për në bjeshkën e Dobërdolit, duke lënë pas vetes ëmbëlsinë e përshëndetjes vllazërore. Dhe teksa i futen shtegut e ecjes për gjatë vargëmaleve alpine, tufat e bagtisë lëshohen tutje në përkullosat e shpatijeve dhe bariu përtej i relaksuar në praninë e tyre të urtë. Vizitorët e pritur tashmë po zbresin nga shpati. Të banat e drumta, tufa e deleve mbi kurrizin e bregorës dhe artizana në veshje kombëtare tërheqje rrufeshme në thelbin e traditës shqiptare. Ndaj çdo lëvizje rreth e qark në fokus të kamerave, teksa ajo ende rreth e qark me obligimet që presin. Dhe shkane me gëshet, kujton vajzat tradicionale shqiptare dhe kur ia thua të njëjtën buzëqeshme dashamirësi. E ardhur me njëri nga grupet e vizitorëve, është e lumtur që ky shteg alpin ka sjell e stacionuar në bjeshkën e bukur të Milishevcit. Nga Valbona që më ndatë e qerem, nda qerem Dobërdol. Kam ardhur me të dashurin Andrean dhe miqt dhe jemi nisur nga thithi i Shqipërisë. Pas Valbonës kemi shkuar në qerem e në Dobërdol. Pas Milishevcit do të bëjmë edhe një gjiro për 2 km në bjeshkët e rrugovës e pas kësaj kalojmë në Maltëzi, gjithsesi në Babinopolje, Plav dhe në Vuthaj. Pastaj rikthehemi në Thet e prej atje në shtëpi. Babinopolje, Plav, Vuzani. Ma gjepsur me lërishinë në ngjyrave tradicionale të jetës bjeshktare, Federica është e bindur si kjo herë e parë është veç fillimi i ardhjeve të saj në për këto bjeshkë. Ajo që pash sot më pëlqeu shumë dhe ishte fascinuese, sidomos shfaqja e pronarës me veshjen tradicionale shqiptare, ishte një befasi shumë e këndshme për ne dhe moment ndër më mbreslëndësit. Dërsa këto pamje të bukura rreth e qark, të të mbesin një kujtimi paharrueshëm i udhëtimit tonë në këto vise.
Kjo është herë e parë në Kosovë dhe e thëmë me plot gojë se ja ka vlejë dhe në asnjë mënyrë nuk do t'jetë e fundit. Me këtë rast, i përshëndes të gjithë shikuesit që po na përcjellin si dhe adhuruesit e natyrës dhe të gjërave të vërteta dhe autentike, të cilat janë më të bukurat sigurisht. E delle cose vere e autentiche. Consiglio veramente di cuore. Milishevci është pjesë e vargmaleve bjeshkët e Nemuna, shpallur park kombëtar në vitin 2012. I shtrirë në një lugindër më të bukurat në rajon, ka lartësinë mbi detare prej rreth 1700 metrash, por rrethohet me majet e larta me mbi 2200 metra lartësinë mbi detare. Me rreth 100 të banë të banuar, vetëm gjatë verës për shkak të dimrave të ashpër në këto zona, kjo bjeshkë është e pasur me kullosa të shumta, të cilat mundësojnë zhvillim në një blegturie intenzive. Flora e fauna janë një thesar tjetër i këtyre hapësirave. Me hapjen e shtigjeve Via Dinarica, si dhe The Peaks of the Balkans, filloi një lloj rrjedhimi për gjithshëm si dhe shfrytëzimi më intenziv i kapaciteteve të këtushme. Ky është tek i cili ka lënë në tre shtetet, Shqipëri, Kosovë dhe Malzi, për gjatë të ditëve. Konsiderohet si njëri ndër 10 shtigjet e gjata më të bukura në botë, për shkak të lëshmërisë që e ka çdo ditë, e ka një peisazh ndryshëm. Këtë këtu bashkë me kulturën, traditën, edhe mikpritjen, edhe në fund natyrën e bukur, e bëjnë shumë atraktiv këtë shtek për turistë huaj, veçish për sa që ky shtek ka më dëmtuar sepse për hir të vërtetës në pjesën e Kosovës pak me ose pa vedije është duke u dëmtuar shumë, me kjo prej investimeve si komunale ashtu edhe të nivelit qendror të pa planifikuar, sepse shpeshherë rrugët edhe objektet ndryshme po ndërtohen përgjatë të shtegut, e për këtë arsye pak disa turistë kanë filluar edhe me anashkalu Kosovën. Kemi dy lloj turistë, turistat self-guide, që i përgatisim informacionet që ata mundën me ardhë vetë, ata zakonisht turistat që dinë ma lehtë me orientu, edhe turistat që i bashkohen grupeve, ose grupeve të hapura, ose që bën grupe private që e kanë një udhërfys malosh. Edhe është një ecje qarkore dhe deri në 12 ditë që fillon në një pikë edhe kthehet në një pikë, tu e sjell rreth rrotull në tre shtete të ndryshme. Sepse ky shteg u pikëse Ballkani ka 10 fshatra malor, që janë 4 në Shqipni, Thethi, Valbona, Qerjemi dhe Bërdoli, 3 në Kosovë, Milishevci, Reka, Lagës, edhe Drejra ose Kuqishtja, edhe 3 në Malzi që janë Babinopolja, Plava edhe Vuthaj. Tani në fshatra ka bujtina ndryshme, për shembull disa grupe në një, disa grupe në një, disa me shmonë këtë të lëvinë në grupeve. Se i shfrytëzimi këtyre burimeve të begata natyrore, si dhe ringjallje kulturës dhe traditës sonë, sa është fisnike, po aq ngrit standardin e jetës, duke krijuar një burim të dinjitetshëm të ardhurash, e di mirë kjo familje, të bana se cilës bie në sy nga të gjitha anët për gjatë kalimit nga kjo kryqëzat rrugësh. E ndërtuar fillimisht si të banë familjare, duke ofruar mikpritje për kalimtarët me bujarin shqiptare, qarkullimi në rritje si dhe interesimi vizitorve për qëndrim më të gjatë dhe akomodim, imponojnë ndërimin e destinacionit të saj në një bujtin. Vinë turistat për gjitha anëve të Evropës. A mas shumë të turizm ka anglez, gjerman, francez, italian, për shteteve të Beneluxit, spanjol, ka edhe për shteteve të tjera. Ky geograf në pension, po thuaj i rritur në Bjeshkë, është një osi mirë i këtyre hapësirave dhe po aq i vetëdijshëm vlerës e jetës në Bjeshkë. Ka do të lëvizit mirë shqept, ka ujra dhe burime. Profesor, ndalojmë këtu, sepse ju jeni edhe geograf. Më tregoni specifikat e Bjeshkës së Milishevcit, me çka dalohet nga Bjeshkët e tjera, konfiguracioni, ato burimet e ujë, gjithë shka tjetër, po, ndarja telgjeve tjetër. Milishevci pak dalohet se ka ma shumë livave, ledina, kulota. E dyta, ka shumë burime ujra. Mandej, Milishevc janë edhe da ujndarësa në mes pelgjive të lumejve, bistis 5 dhe bistis 10. Me gjithë që bistisa e 5 bërë në bjeshtë rrugovës atje, po një pjesë e merë edhe Milishevc. E lumbardhi 10 e merë të delë bistrica rëshkodëllë. Ashtë vend i thirrë të shkalla hajnjeve. Kjo pikë brenda kurorës gjelbërore të këtyre vargmaleve në çdo periudhë kohore kishte rëndësi të veçantë. Do thonë se kanë bërë tregti, peja me plav edhe gusi. Edhe ka më të livaj që ati kanë bërë tregti në mëzveti. Profesor, sa ju rëfeni ju të vizitorve të huaj, besa dhe tonëve, kur të vinë? Ja u shpjegojmë, se edhe u interesojnë. Ja u shpjegojmë këto bukurisë, shpjellate, humnerate,
ka janë këtu e qëfar shta zritën këtu. Si pas profesorit, familjet isniqa se e blektorini kanë pjesë të traditës familjare, me këtë edhe ushqimi natural nga produktet të tokës dhe prodhimit blektorale. Këtë ua kanë mundësuar në mas të madhe bjeshkët, me qënë si janë shrujtzuar nga pjesa drëmuese e populatës. Tërsa bujtina të këti loj, janë mundësi shtes për vazhdimësi të kësaj tradite pashkëputje, qoftë edhe vetëm si vizitor. Janë apër 30 pshatra me pëjarë dhe pishnishit, që nga pshati Bëletin Mitrovic. Mande ne i thonë për të guri pesh. A në Mirëshevc, dalin Janunzajt, Mulajt, Osmonajt, Tafajt, Brusht, Islamajt. Pyjet e Alpeve tona shquen për njëri për tritje të vetvetishme dhe të vazhduhshme. Në të kundër të nëprerja vazhduhshme në vitet e shkuara, por edhe djegjet e kohë paskoshme nga zjarët, do të rezultoni në një katastrofë natyrore. Rritën Brevi, Molika, Pisha, Qetina edhe Delia. Këto shkojnë rritjet e tyre si mas katëve. To fillu prej Isnishit, fillojmë në zonën Gështjejave, i Gështjejave dhe Gjethramset. Kati i dytë janë përzime kati Gjethramset me Gjethmbajtse. Kati i tretë i pyjeve i bjeshve vinë kati i Gjethmbajtseve. Kati i katër vinë Gjethmbajtset edhe kulotat. Kati i pestë vinë kulotat edhe shkrepat majore. Kati i gjashtë edhe i shtatë vinë shkrepat majore. Po, unë fjala të bjesht të Isnishit, se këto bjesht shkojnë edhe anej. Profesor, bjeshka Milishevcit duket se është ma e banushmi janë ndër bjesht të Isnishit, apo? Po, Milishevci është si në qendër këty në bjeshtve, që e lidhë bjeshtën e Lumardit, e lidhë Zlënapojen edhe e lidhë Pleshen. Pra ndër edhe kjo, se kjo bjeshka Milishevci ka lidhët rrugore edhe për Pej edhe për Deqan. Kjo rruga Milishevcit prej pjeje që vjen është me dopt. Dika kanë rregullu, po shtruan zhavar, edhe na kanë premtuar se do t'i asfaltojmë deri te vorrët e vajzave. Bukuritë e dhuruara këtyre hapësirave shihen cep më cep, përderisa rikthimi i frymës së njerëzit mes këtij diversiteti kulturor dhe natyror, duke i dhënë bjeshkës gjallërinë e dikurshme, do të ishte një hap ndër më të rëndësishmit për zhvillimin e zonës si dhe ngritjen e mirëqenies së qytetarëve në këtë kohë krize globale. Për atë rrugë, nga kilometri 3 deri në Milishevc, është një projekt ekzistues që është diku rreth 16 kilometra. Deri me tani janë zëruar dhe janë punuar rreth 10 kilometra që të shojnë deri në fshatin Lumbar dhe ka mbetur pjesa tjetër që është diku 6-7 kilometra që të shpihet deri në bjeshkën e Milishevcit. Ku pritet që në vitin vazhdim me donacione nga komuna apo edhe me bashkëfinancim me ministrinë, siç ishte kjo pjesë e para, të përfundohen edhe atë pjesë. Do të thonë me fazën e asfaltimit ende nuk ka filluar në atë pjesë. Pritet që në faza tjera të jetë para po më dhe faza asfaltimit dhe përfërcimit ose rrugë pasi që dim se duen shumë mure mbrojtëse në atë rrugë dhe duen të bëhen disa kanalet e hapura që e rrugë tjetë sa më stabile në pjesë. Nga ana tjetër, shpallja e parkut kombëtar pa një marrëveshje të ndërsjellë me komunat e rajonit, si dhe me banorët e kësaj zone, si dhe mungesa një plani hapësinor, mbetet sfide vazhdueshme si dhe hendikep për zbatimin e projekteve zhvillimore në këto zona. Ne kemi një problem sa i përket kësaj zone, pasi që dihet që është në parkun kombëtar. Lesh kjo që ka kalu diku në vitin 2014 dhe na i ka bo kogja do vishtërsi për investime në atë zonë për shkak të lejeve mjedisore që janë të domosdoshme për të pajisur ne si komunë dhe qytetarët e tjerë, për në njëjtën një kohë nuk ka kalu ende plani hapësinor për zonën e parkut kombëtar dhe banorët atje kanë mbetur disit në mjegull gjatë këtyre vite dhe kanë kërku ndihmë çdo herë te komuna e Pejës. Tash në këto ditë ne kemi pas një dëgjim publik që ka ardhur grupi parlamentar për diskutim. Ne kemi qitë kërkesat dhe shqetësimet tona që i kemi lidhur me planin hapësinor, edhe qytetarët i kanë hap ato versionet e veta dhe vërejtjet e veta për atë plan. Kështu që grupi parlamentari ka marrë ato shqetësime dhe besoj që është në përponim të atyre dhe pritën së shumë shpejt shkojnë parlament dhe të votohet. Se buxheti limituar si dhe ndalesat administrative si rjedhoi shpalljes së parkut kombëtar pa një plan të hartuar hapësinor janë pengesa të vazhdueshme për zbatimin e projekteve edhe në komunën e Deçanit, pohon edhe kryetari Bashkim Ramosaj, sipas të cilit kjo po krijon hapësirë për ndërtime të egra dhe degradim të trashëgimisë kulturore dhe natyrore të kësaj zone.
edhe pse është drafti funit i kapsuni pjesë të ndryshimeve, nuk është në përputhje komplet me interesin e qytetarëve të komunës Deçanit me banorët e cilë tradicionisht i kanë shfrytzu këto resurse dhe këto plana. Thuja ti që prej synimit të parë që ne me pas fshatra në aspektin formal administrativ që mi jep koncept dhe mi jep hub zhvillimit të turizmit në këtë qytet të trashëgimis natyrore, trashëgimis kulturore, dokeve dhe zakoneve që i ka kjo zonë me kultivu dhe me i maturua dhe ma shumë, po hasim në vështirësi sepse nuk po kuptohet në esencë se si duhet të trajtohet një park nacional, si duhet të trajtohet një pasuni mbi të cilën kjo qytet i ka majt ekonomit e saja familjare. Në këtë kuadër, bon pjesë edhe bjeshka e Milishevcit që është po ashtu pjesë e këti vargmali të fillu prej Beles, prej Pleqes, prej të vazhdu Karashkodoli, prej Zlonopoje, ku dilet edhe në Milishevc, që Milishevci një pjesë është komunës të Deçanit dhe një pjesë është në mërna teritorit administrativ të komunës së Pejs. Me gjitha të, në për Milishevc që është thujet një ndër bjeshtë matë bukura të kësa jane, kalojnë dy produkte ndërkombëtare turistike, qoftë Maja e Ballkanit, si produkt tashmë i krijuar nga pesë komunat që i takojnë në rajonit të Pejs, edhe po ashtu një produkt tjetër që është tepër interesant, që është produkt i nivelit ndërkombëtar që është via Dinarika, e cila kalon nëpër bjeshkën e Milishevcit, ku mund vjen mirë që një pjesë e banorëve aty kanë krijuar shërbime të veçanta, që me prit këta turist, me përqel, me u kriju fjetje, ushqime. Mirë po institucionet nuk mund të mburren përjetësisht me prodhim në produkteve blektorale në mënyrë tradicionale, për derisa nuk kryohen kushte për ruajtjen e tyre duke investuar në segment të caktuar, thot Ramosaj. Pra, përkushtimi jonë ka të bëj me këtë segment. Për nevojat tjera, sidomos nështa e furnizimi me ujtë pijes, ku ishtë dashtë vetëm nga një burim të furnizohen kristianisht, ajo gjitha të kroje, të hynë në gypa dhe të lërgohen nga habitatin natyror, sepse kemi degradim masanen edhe të ambientit natyrës, mirë po që ndikojnë edhe në faunën e asaj pjese, kur s'kaoj asë një kafshë e egrë që imi mësumi panat në të zonë nuk jetën. Rruga Deçan Plav ka lehtësuar dukshëm qasjen e qytetarëve në për këto pjeshk, mirë po janë kilometrat të tërë të një infrastrukturët të dobët rrugore, të cilat përshkojnë me vështirësi nga bjeshktare vizitorë. Tashmo kemi folë shumë për asfaltimin e rrugës Deçan Plavit, cila i afrohet deri afër, dikon deri në 14 kilometra afër kësaj bjeshke, asfalti. Mirë po që këtu 14 kilometra janë tepër të vështira për me u bo me makina, për pos makinave malore, edhe pse kemi shpall interes me vendimin e vitit 2019 për një pjesë të asaj zone ku na kishte jap të drejtën me ndërtu infrastruktur, kine parasysh se çdo rrugë që ndërtohet në bjeshk hapet një precedan gjyqësor, vin hetues, vin inspektor të ministrisë së mjedisit, duhesh më ballavaçuar me gjykat, duhesh me ballavaçuar me shumë raporte për me ndërtu një rrugë që i hyn funksion aty në banorëve. Kjo ka ndodhur deri tash. Kemi projekte të mirëfillta, mirë po që është vështirë zbatueshme kur ki mungesa buxhetore, për tem mungesa buxhetore ki ndalesat më administrative si pasoj e shpallis park nacional dhe mos trajtimit me një plan hapsenor të duhur në një periudhë shumë gjatë kohore, po bën tash 12 vite që nuk kemi plan hapsenor të asaj pjese dhe njerëz kanë marrë guximin që me ndërtu në mënyrë të egër dhe me prish ambiente të cilat nuk është dash në asnjë mënyrë për me pas ndërtimin atë pjesë. E kine parasysh se çdo rrugë që ndërtohet në bjeshk hapet një precedan gjyqësor, vin hetues, vin inspektor të ministrisë së mjedisit, duhesh më ballavaçuar me gjykat, duhesh me ballavaçuar me shumë raporte për me ndërtuar një rrugë që i hyn funksion aty në banorëve. Kjo ka ndodhur deri tash. Sepse deri në vitin 2018 është në regjistrim i ndërtimeve që mundën edhe më legalizu, mirë po mas vitit 2018 e tutje, çdo ndërtim që është bo, krejt këta banorë që ka ndërtu janë në procese, në përgjykata, janë në për prokuri, janë të ju përbalë me etus, që kur përmbyllën këtu procesa, atëherë dikosht duhet me pagu një kosto të këti ndërtimi.
përfaqësuesit e të dyja komunave, mbesin me shpresë se Komisioni Parlamentar do të marrë parasysh sugjerimet e tyre rreth parkut kombëtar. Që me pos ne park nacional, mirë po që mranda këti parku nacional, me pos të drejten edhe të zhvillimit, sepse ishtë dorësht me pos këtë drejtë zhvillimit. Krahas bujtinës së Parsi dhe 2-3 restoraneve të bukura në përbjeshkën e Milishevcit, kjo fortifikat tradicionale është një bujtinë tjetër e cila pret parreshtur vizitor. Në dukje tradicionale dhe shembëllimi që ndresë shqiptare, brënda mureve të saj vizitor gjenë zhërbimin, ushqimin dhe akomodimin më të avancuar. Teksa rrugica e ngusht në qënë tek obori i gjërë buz pishave 100 vjeqare e të tjerave që bëjnë hije si ushtar të reshtuar. Bari rëz trungjeve loz me fladin e verës. Vizitor shka për derdur në përobor si në shpitë vetë për balë panoramave qlolëse në ntinguit e zileve të bagtive. Tavolina e ping-pongut, rekreacion shtes. Teksa dy prej tyre tashmë po ngrehin tendat në oborrin e kullës, sepse për ta vetëm e kampingu në natyrë, tektimi në për këto bjeshk merr kuptimin e vërtet. Stuff, food, sleeping bag, clothes, some books. To get along. Përsa me shtrat libre e celular, ngujuar në këtë guac kërmili, ndjen të papenguar dhe vetëm të vetvetes. Today is like my fourth day. Jam në ditën e 4 të shtegut majat e Ballkanit. Unë jam këtu në një bujtin, por preferoj kampingun më shumë, jo për kursim parash, sa për rekreacion, sepse me të hap tenden më hapet për asysh edhe një panoramë. Pra kur flenë në natyrë, futem më brenda vetes dhe kjo më bën të ndjehem shumë mirë. Kjo është herë e parë që vinë Kosovë dhe bjeshkët tuaja janë të mrekullueshme. Më pëlqen mikpritja banorëve dhe ndonë se jo çdo njeri e dëgjon, të gjithë përpiqen në çdo formë të të orientojnë, të të japin pije dhe ushqim. Like to help you, give you like directions. Pas dita po i afrohet muzgut dhe tufa vathive të veta. Delet në bregore si ruazat të shkapërderdhura në jelek nuseje. Lopë të lira kthehen vet nga kulosa, ndërsa ndonje që pret në ngujimin nga pronari, ndohë të rebelohet në dukje pa arsye. E kot lodhja jon dhe rethimin nga të gjitha anën duke u zhytur me të dyja këmbët në lutës. E prirë nga instinkti, lopa vrapon pa kontrol veç pas viqit të mbetur dika dhe nuk ndalon derisa sigurohet se arsye e vrapit të saj po i vije nga pas. Rjedha e projit e mirë se ardhur për të shpëlar sa do pa kupinga e qorapit të përbaldura. Por edhe vrapi nga mëngjesi në dark, s'do t'ishte tjetër veç se çlodhje mes kësaj bote panoramike që ndron tablot mahnitse në çdo hap. Fund të rrugicës së ngushtë një lopë e vonuar del befas teksa viçi i friksuar i kapet shtegu të malit me rrëmbim. Bariu para të banës për cilës largu shkëputjen e qenit nga tufa si për të kontroluar terenin. Mirë po, i rep në mbrojtje të tufës, por habit shumë i but për mikun, deltari i lirë afrohë dhe i bashkan gjitit natyrshëm ecjes në për rrugicën rëpirt. Dule
përpara në rruga. Po shkojnë bashkë diku. Atëherë kur rruga e shtëpisë larg tufës së dhënëve, ndalon në vend dhe ulet në bisht besnik gjithmonë veç të Zotit të vet. Kur dielli po derdh rrezet e fundit mbi mal, tymi o xhakut nafton katbana, ku cungjet e pishave ngrohin me tipar, nda cila rosh ka zën këndin në terasin e drunjt dhe pronarja e bujtinës pas ka heq veshin komtare për t'ju përveshur përgatitjes së darkës. Kjo grua e përkushtuar gjeti veten në mikpritjen e vizitorëve që në kontaktet e para me ta, duke integruar ata në rrethin familjar, ndërsa mikpritja shqiptare në atmosferën e ngrohtë ofron për vizitorët çaste të paharrueshme në bjeshkën e Milishevcit. Çdo mbrëmje edhe çdo mëngjesune i përgatiti kështu. E duhet më kon pak më shpejt se tash këtu. A përgatit i herë qefe, në përlime, të një qësën të psi, ka qika, me shoris. Tashmë, të gjithë angazhohen rreth servimit të darkës, të cilës vizitorët i janë shtruar me shije. Përderisa pas rrugëtimit të gjatë të vështirë, pas darka në qetësinë e bjeshkës, është preja që ju duhet. Ere e muzgut poloz me breda e lule shërbele. Tufa e kuajve të lirë afrohet me qetësinë fisnikën vend pushimin e zakonshëm. Pëllitje lopësh, blegrima e zile delësh tashmë kanë rënë në heshtje dhe gjithçka rreth e qark, statike përveç bredave që lkunden le dhe kuajve poshtë të banës, të cilët kudo shfaqen madhrishëm në bukurinë e vetë. Agimi pashti bjeshkës po vije me hapat e lehta dhe nga dal po feks drita një ditë të re. Shpirti tradicional i bjeshkës sa vjen e gjallrohet nga djeli që jep dritë e jetë, tërsa bagtitët derdhen ka kulosat. Lugina me lope kuaj një oazi është zakonshme preheje, nërsa bari vesuar, ajri kulluar dhe aroma i bjeshkës janë këndelja, çlirimi, fryma dhe ringjallja brënda një imazhi parajsor. Thank you.
Orët e paradites na gjojnë në rrugë për tek lagjet e tjera të Bjeshkës. Përshëndetje e përzemërt e pronarëve vazhdimësi e mirëseardhjeve të tjera. Kjo grumbull të banash, frymë tradicionale e Bjeshkës. Dy të banat të bukura si symali shohin nëpërmjet degëve së largu. Bariu me kopenë lopëve në faqen tjetër të shpatit. E teksa në kaltërsinë e qiellit lundron një re si copë gjigante pambuku, gjysmë hëna ende mbi kurorën e pishave. Në të banishtën tjetër çon tuneli malor. Vesa ende e paterur, burimet nga Bregoria derdhin ujë pa kursim e të banat pas pishave si vasha të turpshme. Tej e gjelbër të ebredhave zbut hije në rënd të shkrepave, ndërsa kurizi shkëmbit gjigant pararoi i këti margaritari të gjelbërt. Fushat të mbuluara me boronicat e pjekura në shpijen të lagja tjetër. Një lugi drumët ende aty. Por sasia ujit e cekët dhe pothuaj e pamjaftueshme për shuarjen e itjes e kësaj kopeje, e cila afrohet me druajtje duke shmangur takimin direkt në përdrejtime tjera. Vetëm njëra nga to e tërë asyvesh, teksa një viç i vogël afrohet me kërshëri. Në kërkim të lagjeve tjera isni qase pa frym njëri u rreth e qark dhe si e humbur në këtë cep bjeshke, por me djelin, fladin dhe me bagtin e gjetur brënda vetës më mirë se kur doherë. Të poshtë panoramat banër që marrin frym me spisha shtatë bukura, me dekë dhe stolesura me boqa si qirinjë. Lodhje së pashmangshme nga ecja në këto terenet vështira, ishtohet edhe dëshprimi me të mësuar se për tek të bana e vjetër e Milishevcit, u dashka ka përcyur edhe një qaf mali. Tërsa i vetmi bashkëbiseduës nga kjo lagje, mbetet ky vizitori huaj. Ky inxhinier, i lindur nga prindër francez e gjerman me banimin e Zürich të Zvicrës, është vetëm njëri nga vizitorët e shumë të cili vazhdon tutje njohin përsa afërmime e bukurit ma gjipë se e të Milishevcit. I arrived 5 days ago Erdha para 5 ditësh me aeroplan në Prishtinë, orë autobusin për Gjakovë prej atje në Bajramcur dhe pastaj nga Valbona nisëm shtegun majat e Ballkanit. Për momentin kam parë Valbonën, Dobërdolin dhe tash Milishevcin, mirë po për aq sa kam parë, Milishevci është i preferuari im. Sigurisht, kanë mbetur për të parë edhe vendet të tjera të Ballkanit. Unë kam bërë shtigje ecje, por vetëm në një shtet, tërsa është herë e parë që përshkoj tri shtete për një herë dhe kjo është e veçanta e gjithë kësaj. Ndaj unë ju rekomandoj me shumë kënaqësi të kalojnë këtë shteg të gjithë atyre që duan të njohin vendet e Ballkanit. Është herë e parë që përshkoj këtë shteg dhe mendoj se është një mënyrë mrekullueshme për të përshkuar dhe njohur sa do pak Shqipërinë, Kosovën dhe Malin e Zi për një herë. Pra prek majet dhe njoh njerëzit e këtushëm me të cilët kanë përshtypje të mrekullueshme sepse të bëjnë të ndiheshi mirë se ardhur në çdo kohë. Përsa ushqimi juaj është te e ti shishëm. And the food is very good, I must say. Ecja vazhdon rënduar nga vapa që shtohet. Pishat që puthin qiellin dhe kënga zogjve rreth e qark freskojnë në çlodhin. Rrugica e ngushtë fut gjithnjë më thellë në tunelin e malit. Por shfaqja e kësaj të banë të vogël shenjë se lagja është afër. Tërsa lehjet e qenve dhe zërat e fëmijëve si hareq se lodhja gjatë sollin stacionin e synuar. Një hapje vetëm për te dhe parasysh për një herë është panorama e gjallit banishtës tradicionale.
qenë që lehin të kasolet, fëmijë në përobore, nuse me ena robe prangurave dhe të banat të vjetra me qatit e mbuluara me deg pishash dhe bosat të dheut të cilve u kam birë bari për mbi. Ndaj duke lën pas pyet si një tepih të gjelbërt nga rendin për të zhytur këmbë kryu në originalitetin e një të kaluare që ndjellë nostalgji të vazhdueshme. Sa më pranë afrohemi, lehjet e qenve ashpërsohen dhe fëmijët paralajmërojnë për kujdes. Kjo lopë, si e shkëputur nga tufa, shfaqet në rrugicën buz të banës e lashtë të mbuluar me degë. Procke e vogël gurgullon në për lule e gjethe. Braktisur në një tarë më të afërt do të marrë jetë sigurisht. Gëzimin e arritjes mbysin për një qast bindje patriarkale dhe paragjykime që reflektojnë ende si mur në komunikimin ndërmjet brezave. Por, rreth e qark plot dishktar që hapin dyert e presin krahapur edhe mysafir të paftuar siç na përket dhe na mëson tradita fisnike të parve. Ai ke bu punt? Edhe një bunë apunë të thash për një të qëtru, për një pa, për dalë në deqë atë në mëjsh, mës mëjsh, për rinë qëtru që a kemi në bo, kur së në mënë të mënë. Këtë e dje bora në e me qëtru, edhe rinë bashkë, që edhe do më djetë bashkë, edhe atë rinë bashkë, që shë shë shë. Këto nënat dashura pothuaj janë rritur në bjeshkë dhe pas ndarjes në për rrugë të jetës janë të lumtura që më në fund po i rikthehen bjeshkës bashkë. Ato shkojnë kohën e lirë në shoqërinë njëra tjetrës, ndërsa të lumtura kur mëngjesin mbrëmje shohin tymin në gjaqet e të banave të tyre. Po Allah më dal që 50 vjetë më tepër. Jam dalë re këtu me fëmijë të vogël. E deri tash për gjasën e më dal. Po jam dalë kom je lopt, edhe jam i ard kam kom shti bukt, kom da me pjek, me u kthy fëmijëve buk, tan si drekën më bë, darkën tash te krau do kë. Me çit flinja me boçës punës. So important. Vallaj antar mi koni 15 çështë. Jo, unë me fëmijë, fëmijët, kunjatit. Jam mi kon 10 fëmijë, 5 fëmijët, 5 kunjatit. Edhe kunjatave jam me shes. Fëmijë toni çit çan bishk. Bëni krasim me kohën atëshme dhe kohën tash. Me atë kohën atëshme kohën pak më e mirë. Në kohën stanet me të afra, ka pas qika, ka pas djemni, nuk në kënë dalë një jashtë, ka pas konga, ka pas razia, lojna, tana i në kënë. I në kënë tupë të venën, tana onë të në janë, të ljove, shëqnisë i mi dalë me grane për truqa, i mi dalë me shëtit bashkë, o kënë pak me afer, pak, tash një bëqicë, një njeri, dy, tre në për stane, nuk jemi qeshë shumë. E me që ta, me që ta shkojmë në për tanë stane të shkojmë. Po së kur delëshim troqë ato, tash s'po ka pundore, s'po ka adi ato, tash të jënë ftof pak. Edhe tash kur përdojnë që të bërë njica ato, tash përshkojnë mas tyne. Na këtyne ervish kur delëshim për qef, mi hongër, më shëtit, rrëshim në për qafa, vishim stana pet, mishmi një në konë, vishim dhet, i mirëshim, i bëjshim dyqyrë dhe, do hajgare ma të mire, do pak ma harejo konë puna, pak me hish ma konë. Mungesa e rinis ndjet edhe në përbjeshkët tona, por ndonë se edhe zbehja traditës blektorale ka imponuar rrug të tjera mbjetese, kjo nuk zvoglon bushllëku në zemrën e nënave tona. Ajra është i mirë, shëqnia është i mirë, po jënë largu djemnia, jënë largu shëhretet e kongë, fylle, sharkinje, akcime, lojna në përledine, jënë largu pak. Pjesë e pandashme e gjallërisë kësaj bote ishin edhe këngët e bjeshktarëve të cilët të sjellin krit natyrshëm imazhin e bjeshkës së dikurshme. Bjeshka e jonë breja më lika, vëq nuk është shërhet pa qika. Nuk po rrihet me baqica, nuk po rrihet me baqica, sa një përpallni që i ka kahmali. E vargë më artë e stani. Ku pëk në bilbili, vëq në bjeshkë, ku është mas miri. Ku rrinë fladi, frinë të rigi, qka lypë të rigi,
ne për Malika, lyp djeve, lyp qika, më shku bashk për Baranica. A di kasi milshan vjetat. Qa, për dërmo. Këngët originalit të bleshkës të tureshin, mësohëshin dhe bartëshin pashmangshëm të këbrezat rinjë, nërsa nga memoria habitshme e këprindërve tanë, po në silen edhe ne të bukur e burimore si veç shpirti asaj kohë. Këna bilbili malit, këna se e mërdit në kongën e djallit që e du më shpirt. Po dal nërhije, po nuk përshë të pritë. Nuk në ajë nuk po vjenë, se puna nuk përshën. Hajë me detë për ne, si ne u kanë largu bjeshka shëmtu, së për nihen të i kënu. A dërmo? Po. Kujtohet edhe në një tjetër? Pa im kujtohet edhe një me kënoj shumë, po... Atër imi konë treja, e imi konë një se... Burë nuk më pas jashtë, nuk më mujtë më kënu, s'ku mujtë... Qika ti mësëshe që shtu... Kujtë po, imësu ti këto kongë? Vallaj, veç në bjeshtë teme. Pi nanave, pi gjyshes... Po, pa edhe ato pak, edhe konga shkën vetë. Unë e vetë për veti shkruj, shkruj poezi shumë, ledzaj historia shumë. Që shtu... Edhe, kom unë libra, historia, kom kongë, kom të lëfare... Ham shkruj, ham kënej... Po, nuk i atër jo. Qa ketë krymë të shkolle? 12 vjetë i kom të krymë. Edhe unë i kom 79 vjetë. I kom, 12 vjetë i kom shkollë në atë kohën teme, o konë i herë fillorja, të në konë cukur të ashtë e gjimnazi të djeqarja. Atë ti thëshë në gjimnazi. Bashkëshorti në ke marrë vetë, apo? Jo, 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 me babën. Ja, ja, me soba, me... Ja. Po, a ki pas pëngjesa më arsimu, deri në 12 vjetë më shkëmë? Jo, të baba jem, e kom kryu mësimin. Po flasë pikrish për babën? Po, baba kon hoqë, kur i kom bo 12 vjetë, i her i kom bo 4 fillore, të në qëtë gjimnazë ade, o kon gjimnazë, që të është 8 vjeqare, të kon gjimnazë në atë kohën teme, 56-ën senë, o kon gjimnazë. Të në ishe mu, merë kursi, si kursi o kon 5 ditë shkën shumë një avët, si kurs për në këtësia e këm pasë. Të na mërë më shku për Prishtinë. Për Prishtinë nuk më le baba, tha. Këngët e vajzave në çdo mosk me zbritin e tyrë nga fushat e Boronicave plotësonin edhe më shumë gjallërinë e jetës në Bjeshkë. Ta i hajde shkojmë për Boronica, pasha dha me ty nuk nisna. E më këngut prom të tërishta, kur gjo motër u mahita. Atë mahita ishë nuk e du se lë vlatë për pa e kazu, ti bredjallë ka dhe më shku. Krasë një pashë me flyteru për i vlavë të amës mundër të më pështu. Të na mu shakrojshën për shkojnë stanë për i loshoqet në përmalë. Në përmalë e të një keshë për piskasin së kur dreshë. Të një shi, të një, oj bashkica, po do një bërëninca, bërëninca, bërëvasha, kur kuj një mësjadasha, vetit e detit e kusë regjahmetit, regjahmetalis, brinit dhiz, brinit sjapit, oj zoja stanit, që ti mirë që banit. Mësi që të shmirë që banit, të turdoft kulmi stanit. Që shtu kënëjshëm atëherë. Ka disa vjetë që qifti i mërguar, kalojnë stinë të ngrota në Bjeshkë, duke kompenzuar edhe kohën e ikur. Në vitin 1970, kom dalin në mërgim në Gjermani, në kohën e pensionit, kemi vendos me shoqen që të shijojmë këtë natyrë, ka që të bukur që jemi rritë në to. Unë me gjyshen e ma i mandë kur kom ardhë në moshën 3 vjeqare, edhe dekti që ka vdek gjyshe me 1953. Atëherë kom marrë me nonën, kështu që e një vjetën shumë të knashin kur vim në këtë vanë. Edhe mundohem me shoqe që ta shijojmë dej në momentin e fundit jetë stanë. Koha me gjyshen për këtë mërgjimtar duke tjetë për ju dhe më i bukur e fëmirisë të ti. Ndonë se me një standard tjetër jetë, kujtimin të asaj bote të dashuret të pashkëputura asnjerë nga zemra. Stani ku ka qenë atëri me gjyshën, kur kemi qenë, ka qenë që aty kushtë që a i stanë. Po ka qenë atë formën pak më i vogël, nërkone ato kushtët mërysha atërë. U duke me ullë kokën, se u të shkën në tratë stanit. Kur vit ashti në këtë vend, edhe ullëm në balkonën atje, e para më ndoj jetën pejse e mbajman me gjyshën. Edhe ndryshimi që kanë ndodhë këto ndryshime, jënë të pabesushme. Unë me shoqe prej muajit maj, 7-orin e bujmë këtu, kur është koha e mirë, kemi nej edhe ka fundi i muajit 8-or.
Edhe kur i shkojmë te vizitat, thonë, ju s'keni kurisan hiq, s'keni nevoj për kurqo. Ndërsa krahas gjimit të përditshëm me peisazhet rreth e qark, gëzimi veçant, ardhja e nipave nga Gjermania dhe lojrat e tyre në përto hapsira të bukura. Gjeneratet e mia e din nuk kanë nevoj më ju thonë, se e din të gjithë. Mirë po, unë e kom një mesazh për gjeneratet të reja, për fëmijët tanë, që të angazhohen pak më tepër me ta. E t'i mësojmë, e t'u tregojmë atë jetën që e kemi përjetuar na, emnat e vendeve të Bjeshkës. Mbjellje e kopshtive të Bjeshkës tashmë është bërë tradit në familje të shumëta. Që t'u i kom patate, t'u dokumuj me siri, që t'u i në kjep, që t'u pak hudra, që t'u i kom pas drelza, i kam lutar vëllushtat e kanë shuat të rojt, që t'u i në nena të Bjeshkës, që t'u i kom mjell dhe ufna dhe që t'u i atra për lakënore, që t'u i kom mahuna, për gjellëvje të mjellë. Ashtu breja ku mbledh fëmijëve. Breja tja ku mbledh ton fëmijëve ka një. Ngrohtësia tipike shqiptare na përcjell edhe për këtu, teksa i vogli nxiton pranësh për të kapur edhe më nga lojrat e tij. Ndejat fqinësore do të mbushin tutje ditë të këtyre familjeve, çliruar nga çfarë do lloj burgu obligimesh, orarësh, angazhimesh pune dhe të lëshuar lirshëm në krah të jetës në Bjeshkë. Ndërsa mishrimi me të kaluarën jo të largët, njohja e fëmijëve me jetën e pararësve të vetë, si dhe komunikimi ndërmjet brezave nëpërmjet kësaj trashëgimie të përbashkët kulturore dhe natyrore, është qëllimi më fisnik që lidh epoka, shekuj e mileniume. Rruga e kthimit, zemër plot. Edhe pse lodhja e ditës të banat e freskët në flat pishash i bën kaq josh se për pak pushim, panoramat e gjalla në rikthejnë përqafruar tek piknisja jonë e bukur. E teksa lëshohemi në përkodrinën e veshur me drithije të pasdites, panoramat rreth e qark, lidhje me këtë margaritar të gjelbërt, e bëjnë edhe më të fort, duke u bërë pjesë pandashme e qenies edhe kur të jemi me milje larg kësaj parajse toksore.